Bashkimi Evropian do që të na marri brenda vetes. Dhe kjo është e jashtëzakonshme. Ky moment është konkret. Tani ne duhet bëjmë deri në fund atë që kemi në dorë. Ne na duhet të bëjmë maksimumin që dera e hapur të mbyllet vetëm pasi ne të kemi hyrë brenda. Ne vazhdojmë punën tonë, kemi detyrat sipas kalendarit që kemi dakordsuar dhe na e kanë vënë ata përpara kalendarit, nuk e kemi vënë ne, se ne s'vëm dot kalendar, na e vënë ata. Dhe unë e kam shpjeguar gjëre gjatë edhe në fushat, po tani është konkrete. Ata na e kanë vënë përpara, na kanë thënë po i bët 1, 2, 3, 5, 200, 300 se janë më shumë se 4.000 ato që duhet bërë. Deri në fund 2027 ne do mbyllim negociatat